Mbas zotit Sheaj, fjala për zotin Sajmir Asadha. Të dashur qytetar, zonja kryetare, faleminderit. Të dashur qytetar, ndryshimi i kodit zgjedhor për të mbajtur listat e mbyllura është skandaloz, hipokrit dhe sidomos kundër vullnetit të qytetarëve. Deputetët janë zgjedhur me votën e qytetarëve dhe janë të detyruar të respektojnë vullnetin e qytetarëve. Ju e dini shumë mirë, të gjithë këtu e dini shumë mirë, që qytetarët shqiptarë duan të votojnë partinë politike, por duan të votojnë edhe kandidatin. Pavarësisht kësaj, sot ky parlament do votojë për listat mbyllura. Por kjo është edhe një hipokrizi gjithashtu, sepse nuk kam dëgjuar asnjë nga deputetët e këtij kuvendi që sot do votojë për listat e mbyllura, të thotë që është në favor të listave të mbyllura. Nuk ka dyshim që demokracia në Shqipëri ka ngecur dhe jo se listat janë të hapura apo të mbyllura. Nuk mund të quhet demokraci një vend ku majoranca fiton 90% të bashkive. Nuk mund të quhet demokraci një vend ku qeveria me korruptuar, pavarësisht skandaleve, konsolidon pushtetin politik vit pas viti. Nuk mund të quhet demokraci një vend ku qeveria me pothuaj të gjithë ministrat shkojnë në spak për të dhënë llogari dhe merren në pyetje, ku një pjesë e ministrave janë në burg, ku zëvendës kryeministri është në arrati dhe me të gjitha tenderat dhe koncesionet në hetim për korrupsion nga spaku, dhe prapë qytetarët mendojnë që rotacioni është pothuajse i pamundur. Ne dim shumë mirë që listat e hapura apo të mbyllura nuk janë zgjidhja e problemit. Problemet janë shumë të mëdha, por hapja e listave do ishte një hap pozitiv, i pamjaftueshëm por pozitiv, dhe sidomos hapja e listave është ajo çka qytetarët duan. Nëse listat e hapura apo të mbyllura nuk janë thelbi i problemit, cila është arsyeja pse demokracia është vrarë dhe ka bërë rotacionin politik pothuajse të pamundur? Arsyeja janë paratë, paratë, paratë. Paratë dhe pushteti. Paratë që kjo qeveri vjedh për ditë, paratë që vijnë nga kapja e ekonomisë, paratë që vinë nga pastrimi parave të pista. Kjo është arsyeja pse majoranca ka 11 vjet në pushtet dhe kjo është arma më e rëndësishme që kjo majorancë ka dhe nëpërmjet të cilës synon të mbaj pushtetin përgjithmonë. Fituesi në zgjedhje në Shqipëri nuk e vendosin votat, por paratë dhe përdorimi i pushtetit. Fiton kush investon më shumë para dhe jo kush krijon më shumë besim tek qytetarët. Të dashur miq, korrupsioni, kapja ekonomisë dhe paratë e vjedhura janë problemi i demokracisë shqiptare. Janë pengesa rotacionit politik, janë arsyeja pse 100.000 shqiptarë në vit ikin. Na ndryshimet e vërteta në kodin zgjedhor duhet të preknin financimin e partive politike për të vendosur një kufi shpenzimesh, për të rritur transparencën dhe për të krijuar kushte minimale për të gjitha partitë në garë. Për ta thënë troç, elefanti në dhomë janë paratë e korrupsionit të qeverisë që pengojnë rotacionin politik. Ky është thelbi. Në asnjë pikë të ndryshimeve të kodit zgjedhor nuk është prekur kjo çështje. Mbi këtë duhet të ishim të gjithë të diskutonim së bashku, mbi këtë çështje. Me paratë e korrupsionit blien mediat, ndikojnë votuesit në terren, përjashtojnë partitë opozitare nga prezenca mediatike, bëhen fushata denigruese ndaj kundërshtarëve politik dhe në thelb vritet demokracia në Shqipëri. Kjo majorancë nuk është e pamposhtshme, sepse është e ndershme apo se punon për njerëzit, por sepse me paratë që ka vjedhur dhe me kapjen totale të ekonomisë mund të fitoj kushdo. Cila është zgjidhja? Unë pavarësisht vështirësive që përmenda dhe probleme që përmenda, besoj se ka një zgjidhje. Zgjidhja është të dëgjosh qytetarët. Dhe qytetarët shqiptar duan një qeveri të pa korruptuar. Duan një kryeministër të pa korruptuar.
Qytetarët nuk votojnë për gjiknurin se kanë besim të gjiknuri. Ata e votojnë gjiknurin se ka parat dhe pushtetin. Për balë parave të korupcionit të gjiknurit, të veliajt, të ramës, ne duhet të vendosim besueshmërinë. Besueshmëri për balë parave dhe pushtetit. Kjo është zgjidhja. Sa më shumë parat të edhin, aq më shumë të besueshëm duhet të jemi. Kjo është e vetmja mënyrë që mund të sjellë rotacionin politik me çfarëdo lloj sistemi zgjedhor dhe pavarësisht parave që ju mund të përdorni. Ne do ju ofrojmë shqiptarëve një qeveri të pakorruptuar, një qeveri të pakapur dhe të pakapshme. Kjo është ajo çfarë shqiptarët duan. Faleminderit. Fjala për zotin Sajmir Asalla, përgatitet zoti Lulzim Basha. Faleminderit kryetare, të nderuar kolegë, më lejoni që të shpreh edhe unë shkurtimisht opinionin tim në lidhje me këtë projektli që miratojmë votojmë sot. Ne si mazhorancë, pa diskutim do kërkonim që të bënim një reformë zgjedhore të plotë, gjithëpërfshirëse, kur në themel dhe në qendër të kësaj reforme pa diskutim të ishin njerëzit. Ndaj dhe ne ngritëm Komisionin e Reformës Zgjedhore, i cili për gati 2 vite nuk prodhoi asgjë. Dhe kjo pa diskutim për shkak të jo në fakt gjithë opozitës, po një pjesë të opozitës, të cilët nuk erdhën dhe nuk paraqiten asgjë konkrete dhe më së shumti nuk u morën qartë asë me njëri tjetërin se çfarë kërkonin dhe çfarë donin të prodhonin. Ndaj në sot, vim këtu të detyruar edhe nga vendimi dhe zbatimi gjykatës kushtetuese për të bërë këto ndryshime në kodin zgjedhor. Këto ndryshime, duhet thënë, janë të arritura me marrëveshje me spalve. Ky projekt ligj konsiston në dy ndryshime kryesore. Njëri nga këta, që është edhe më i rëndësishmi, është vota diasporës. Ndryshimet në këtë ligj janë të rëndësishme për të siguruar një proces zgjedhor më transparent dhe më të drejtë për qytetarët shqiptarë që jetojnë jashtë kufive të vendit. Këto ndryshime përfshin rregulla të reja për regjistrimin e votuesve nga jashtë, si dhe sigurimin e transparencës të procesit zgjedhor për qytetarët që jetojnë në diasporë.